të loshe në marrëdhëniet të Prishtinë Paris dhe Prishtinë Berlin? Është problem serios, po. U mendoj që deklarata Macronit nuk ka të bëjë me viza. Ka të bëjë me raportin e Bashkimit Evropian dhe të Francës me Kosovën. Se nëse i thonë një propozimi po, sikur që ka thënë kryeministri Kurti me 27 shkurt të këtij vitit, dhe me 7 mars në orë i ka thënë po dhe aneksit, dhe nëse se kanë nënshkrua Kosova dhe Serbia, dihet. Po, nëse i kanë thënë po atij propozimi, dhe tash prej shkurtit nuk ndodhet asgjë, po ndodhet vetëm një akt i agresionit, vritën 4 njerëz, 3 terrorista dhe një hero i Kosovës, dhe qëndrimi i shteteve perëndimor në raport me dhunën në veri, edhe nëse bura nga Serbia, është kjo përdesa zgjat lufta në Ukrainë, nuk duam të kem një zjarr të dytë të luftës në Ballkan, nuk duam të ketë konflikt në Ballkan, nuk duam që të vriten njerëzit në Ballkan, se në Ukrainë, ku ne po flasim, janë vrarë 500.000 njerëz dhe sot. Dhe nuk është shumë lajm më pas Izraelit. Prandaj edhe përkushtimi i tyre do të jetë që ta rikthejnë dialogun në binar. Përkushtimi i Kosovës duhet të jetë tash që po dialogut, po dialogut, se na kemi pranuar atë marrëveshje, Albin Kurti ka pranuar atë marrëveshje dhe nuk do të duhet të tërhiqet pi asaj marrëveshje. Por çka e bie kjo marrëveshje tash mas 24 shtatorit? A ju merr mendje vërtet që me një marrëveshje pa njohje ndërsjellët mbyllet kjo punë raportit Kosovë-Serbi, kur po shihet që ata kanë opcionin ushtarak në tavolin? A ju merr mendje që pas 24 shtatorit mund të ndodh diçka ndërkombëtarisht, nëse Kosova blokohet që të antarësohet në ndonjë organizatë ndërkombëtare? Është mundësi e artë për Kosovën tash që tjetë e koncentrune në tavolinë, se ka argumentet në anën e saj. Serbia është ekspozu, e ka pa bota se çfarë ka ndodhë, dhe këtu duhet ketë ma shumë politikë proaktive, propozime konkrete. Ne mund të debatojmë qëndrimin e Edi Ramës atë konferencë, jo konferencë. Mund të debatojmë qëndrimin e ti edhe për veri. Po çfarë po bën përpjekje thot Edi Rama, çka bën çdo kush në politikë është që të hedh propozimin tavolinë. Do të janë dëmshme. Po të hidhen në tavolinë dhe ne nuk po shohim propozimin në tavolinë nga ana e Kosovës. Pjesa në fund pjesës parë, pyetja e fundit thot që janë argumentet në anën tonë pas asaj që ka ndodhur me 24 shtator në vazhdim të dialogut, a është koha? Në anën tonë. Kur e thëmë këto e kom parasysh diçka që na e përmendim shpesh, ka njerë më duke që e përmendim me lehtësit ma dhe që nëse hynë BE-ja dhe shtetet e bashkuara në kalendar zgjedhor, në fushat para zgjedhore, Serbia i ka zgjedhjet në dhjetore dhe kur hinë në zgjedhje bjen dialogu poshtë në agenda. A është e vërtet si pas jush edhe a na imponon kjo që të kemi diçka shumë konkrete, shumë të shpejt në ashtë a mujnë ardhëshëm? Qasja e Serbis aktualisht edhe gjdoherë ka qenë që shtyhet procesi. Dhe ata do të bëjmë përpjekje edhe vizitën e këtyre 5 envojve, Amerikanë dhe Evropianë, ta përdorim për ta shtyrë. Në Serbi ka zgjedhje në 10 orë. Dhe qëllimi i Vučićit është ta shtyrë në 6 muaj. Nëse kjo është qëllimi i Zotit Kurti, shtrohet pyetja që ka ndodhur në veritë e vendit. A mund të alojmë na këtë pjesë të Kosovës pa institucionet të mirëfillta politike? A mund të përsëritet të taj 24 shtatorit edhe ndë njëherë? A mund të përdor këtë vakum dhe si jo Serbia, Rusia dhe të tjertë për të prodhuni zinxhirë të rritë të dhunës? Prandaj, unë mendoj që qeveria do duhet tjetë e pragaditur para se të vinë në Prishtinë. Dhe e kanë këtë mundësi, se do mos në koordinim me Amerikanët, Gjermanët dhe Francezët, që ta dinë se qka i ofrohet atyre në tavolinë. Nuk është
Lajçaku dhe Bruxelli, ai i cili për neve ka qenë yli polar, ka qenë